Të gjithë me keni pytur, ejani me mua dhe ta përjetojmë një eksperiencë të paparë, sepse me keni pytur çdo herë, Tevi, kudo që shkon ke internet, përse? Natën ma mesim, magjia kësaj dyjeje. Po. 15.000 euro ja kishin dhënë veç për me u bo ftyra promocionale e 99 sim. Unë e them qashtu. 15.000 euro? Qysh moj? Kallzom de? Ma mirë mu pa marrë ju me këtë punë, jo me ja lonë balenë. Oj, zoj, këto katunarkat nuk kanë marre. I shkoj njëri te dera i kërsasin veç m'ja marrë do pare. Synin gure e kanë moj? Po, va. O, kam internet gjithkon kam.